Yeah, Velipoja. Velipoj, vështë që t'i bekuar, pritë që mi lbeun, po vjen si plum mishkuar me kajtë zekoven, për ta shijuar me me dheun. I pra deti, kanë thonë për para, ku a deti, rrimreti, pa det, s'ka jetë. Ha, këj det, që kemi pas mall 50 vjet, kemi vujt, me mishë me shpirt kemi vujt, e tash, qët, i shijojmë, këj det, e, tash, edhe rruga, e re, për dy orë, në anije, e, jo më anije, jo, po, asfalt, Gjakov, Velipoj, 2 orë, dhe më thonë, e pritëm kitë pavarësi edhe me detë. Kosova u bo me pavarësi edhe me detë.